Kryebashkiaku i Kamzës Rakip Suli ka kallëzuar në SPAK ish-kreun në bashkisë Xhelal Mziu për shpërdorim detyre. Sipas Sulit, Mziu ka favorizuar në mënyrë të paligjshme subjektin bioprodukt SPK, duke pajisur me leje për ndërtimin e një thertoreje në bregun e lumit në Laknas, pa marrë miratimin nga agjencia menaxhimit të burimeve ujore, siç e parashikon edhe ligji. Në dosjen e dorëzuar nga Suli në SPAK thuhet se Mziu e ka dhënë lejen në 8 mars të vitit 2019 për thertoren, pasi kishte marrë disa përgjigje negative nga agjencia e menaxhimit të burimeve ujore. Sipas padis, me këtë veprim Mziu i ka sjell përfitime subjektit privat, duke dëmtuar interesat e shtetit. Në vitin 2019, Suli e paditi Mziun edhe për dhënien e lejeve të ndërtimit pa kriter, madje në zona që janë përcaktuar si park kombëtar, por edhe në shtratin e lumit që ishte përcaktuar për të lidhur me lishenin e Tiranës. Ndërkohë, ish-kreu i bashkisë së Kamzës i ka mohuar këto akuza. Në fund të vitit 2013, Mziu arrestua për shpërdorim detyre dhe shkelje të barazisë në tendera, por arriti të shpëtonte dënimit. Mziu doli edhe në dosjen e famshme 184 të Dibrës, ku mbushte autobuzët në Kamzës me votues për të votuar për kandidatët e PD-s. Megjithatë, Basha e ka caktuar për të drejtuar fushatën në Dibër.